Shkel Basanit ka 16 vite që drejtohet tashmë nga socialistët, të cilët në këtë territor në 2021 morën në rreth 7000 vota, më shumë se opozita. Në mos gaboj, si do e përmbysin këtë rezultat? Si do e përmbysin? Nuk është çështje numerike, është çështje krye. Është diferenca e vogël. 7000 vota. Diferenca matematika e votave nuk është kjo matematikë që bëni ju, se s'pari ne jemi në shtratin e zgjedhjeve administrative dhe jo politike. Analiza juaj është ajo e zgjedhjeve politike dhe qasjet për afrimet ndaj partive politike janë krejtësisht të ndryshme. Dhe mos gabojmë, kemi këtë lloj shtrati, cilin qytetarët e diferencojnë shumë mirë, aq më tepër në qytetet e mëdha. Zgjedhjet administrative janë zgjedhje administrative. Bëhet fjalë për një qytetar që ulet si barabart me qytetarët e tij për të administruar qytetin, dhe jo për të bërë zgjedhjet forta për plasje politike të partive politike që synojnë të drejtojnë vendin për një mandat 4 vjeçar. Dhe Elbasani në atë traditën e tij reaguese e ka shprehur këtë lloj diference dhe ka pasur raste kur ka prishur të gjitha balancat e bastioneve apo të koncepteve të tilla. Rezultatesh, mos gaboj, në 2003-shin, për shembull, Zoti Turku i ardhur nga e djathta, fitoj me një diferencë shumë të madhe në qytetin e Elbasanit prej 4000 votash, vetëm qytetin e Elbasanit. Kjo është vërtet, po ju në 2007-ën humbët. Çfarë mendoni se kanë ndryshuar që atëherë? 2007-ën unë... Kandiduat për bashkinë Elbasanit, pa arritur të fitoni. Po, me qënë se masjeli shpesh këte në kujtesë dhe nuk e di arsyem se e ndërfusin, sepse politika është garë dhe garët gjithmonë kanë, dhe më thënë, dy rezultate, ose fiton, ose humbë. Jo, ishte çështja, unë arsyetimin tim e ndërtova krejt ndryshe nga mënyra se si ju më dhatë përgjigjen, unë thash që këto diferencate më dha, nuk janë treguese të qenurit bastion i till apo i ktill në rastin e zgjedhjeve administrative. Dhe të solla në vëmendje diferencën me cilën fitoi Zoti Turku, ndërsa ju keni humbur, çfarë mendoni që kanë ndryshuar që atëherë kur ju e testuat një herë veten në Elbasan? Çfarë ka ndryshuar nga 2007 a sot? Politika thash unë dhe po e përsëris, se s'dua të përsëris, unë kam shumë bezdi atë përsëritjen. Është betejë dhe nuk mundet të tërhiqesh ti në një betejë se ke humbur dikur. Ka lider botëror madje, ka lider shtetesh që kanë pasur betejat humbura një herë, dy herë, tre herë, katër herë, dhe politika është kjo dinamika e të qenurit në një përplasje, dhe është një lloj procesi bindjen ndaj votuesit që ka kozgjatjen e vet. Ka votues që binden shumë shpejt për 4 vite, ka tjerë që duan 8 vite, ka tjerë që ndoshta edhe kur je shumë i ri, pastaj janë bindur që ti je ai që i përfaqëson dhe mund të bësh më të mirën për qytetin. Dhe këto që thonë ju nuk janë argumenta, sepse pjesa e të qenurit politikës betejë e prish këtë argumentin që unë pas këm humbur një herë dhe pastaj çfarë ka ndryshuar. Si çfarë ka ndryshuar? 2007 nga tani 2023. Ju rikandidoni, çfarë ka ndryshuar sa, sipas jush, ju e ripromovoni. Ka ndryshuar shumë gjëra, dinamika politike, prezenca ime në politikë. Un kam rrëfyer para opinionit se çfarë mund bëj për Elbasanin, çfarë mund bëj. Këto janë argumenta, unë fakt nuk dash asnjë argument. Ndërsa janë argumenta, sepse kam ndryshuar shumë gjëra. Dhe këto gjëra kanë ndryshuar edhe në pamjen formale, sot Bashkia e Elbasanit nuk është qyteti i Elbasanit, por është qyteti i Elbasanit që përfshin edhe një set ish komunash në Bashkinë e Elbasanit. Sot kemi një qeverisje e cila ka tmetat e saj, lokale shumë e gjatë, sikurse është qendrore dhe shumë e gjatë. Dhe këto janë argumenta shtesë për të thënë që në Elbasan, ku nuk ruhet terminologjia e bastionit, janë element që ndikojnë që bastionet bien, dhe ajo diferenca që ju e artikuluat e 7000 votave, e cila nuk është e tillë se duhet bashkangjisësh edhe votat e tjera, pasi jemi në një koalicion, rrëzohet dhe nuk konsiderohet si e tillë. Dhe unë mendoj që edhe refleksioni qytetarëve të Elbasanit do jetë një reakcion i cili do pasqyroj dëshirën e tyre për të ndryshuar situatën. Njerëzit shpesh themi që janë të revoltuar dhe zemëruar, dhe kjo revoltë dhe zemërim pasqyrohet në mënyrën se si ato votojnë dhe përkrajnë dhe mbështesin alternativën e qeverisë lokale në këtë rast dhe kandidatin e opozitës. Okej, fillojmë flasim dhe me kolegët për Elbasanin, e hapim diskutimin, Sulo.